janë shok, por rindajnë qëndrimet e ndryshme politike. Njëri do ta përkrahë nismën socialdemokrate pa asnjë kusht, e tjetri kundërshton mënyrën si funksionon ky subjekt politik. Gjithë ku menu mirë, gjithë mund krahit lofës e këmë qitë votën, edhe duhet si që në kur pisaj. E kap votët e minja, e ja qoj për dëkjus, u me vazhë që kështë qitë vetë. Sa qësë asë për dëkjus, asë nismës. E rrugët e ndara i kam prej vitësh edhe subjektet politike që përbalën në balotash këtë djel në komunën e Malishevës. Nisma socialdemokrate, liderët të së cilës vite më parë unda nga Partia Demokratike e Kosovës për të krijuar subjektin e ri politik, në këtë qytet e ka mundësin e vetme për të udhëhequr në nivel lokal. Prandaj të angazhuar për fushat ishin të gjitha strukturat e kësaj partie. Gjitha të strukturat tona në nivel në ndege, edhe ndege kanë qenë më të organizuara si çdo herë më parë dhe besoj se tashme subjekti juën politik e pret rezultatin final dhe pa diskutim që nisma socialdemokrate dhe kandidati i saj Ekrem Kastrati do të jetë kryetar i komunës së Malishevës. Këta që gjatësejntës përmbyllën fushatën thonë të kemë përkraje edhe nga elektorati i subjekteve të tjera politike. Elektorati i Lidhës Demokratike mund të themi lirshëm se 7% e elektorate e saj do ta mbështet kandidatin tonë, njëkohësisht elektorati i Aleancës dhe shihet një përkrahje jashtëzakonisht shumë e madhe edhe i elektoratit e Lëvizjes Vetëvendosje i cili është rreshtuar që të na mbështet. Por këtë subjekt politik po e cilëson si të shuar kandidati për kryetar të komunës nga radhët e PDK-s Isnik Ilaj. Një pjesë e madhe janë me mua në mbështetjen time personale si kandidat për kryetar komune, po a përmendi Haxhi Shalën, njerin e dytë, Fatme Limajt, që është edhe i afër mi ti, i vjen nga njëti fshat, me pastaj Enver Huti, ishtë deputeti Parlamentit Kosovës, që po ashtu edhe ajo është në mbështetjen time dhe jemi çdo ditë bashkë, jemi aktiv në këtë fushat. Ky thot që do t'i siguron mbi 60% të votave dhe këtë pikresht për shkak të strukturës së konkurentëve të tyre. Vetë që me ka bon punë ne, sepse ka njerëz rrëdhë vetit me plot akt akuza, ju dini që dhe vetë Limaj ka qenë një akuzuar një periud gjatë për korupcion dhe ka qenë një arrestuar i burgosur dhe është politikani maja në atë muar. Kila i shton se kanë të nënshkruar marveshjen për bashkëqeverisje me LDK-n, AAK-n dhe Lisën Guzo. Mendimet e tyre se kush duhet të udhëheqë komunën i shprehen edhe e qytetarët, të cilët do të vendosin për këtë pas pak ditësh. Si do mas shotat, plëqis, gullbës, asë rrim, asë kanalizime, asë sëqpis, asë qështu janë. Në dy mandatet e fundit, me këtë komunë ka udhëhequr Agi Begaj, nga partia Nisma Socialdemokrate.